nuvem ganha nesse e veta. Dhe prej saj ka krijuar bashkëshortin e saj. Kush është e saja? Kush është ajo? Kush është ajo? E kam hapur komentet. Ai un a shumë poja përsëris atë ta mësoni përmendësh ta jetin. Është ajeti i parë i surës Nisa. Nisa në gjuhën arabe do thotë surja e grave. Ha, do më thënë, nuk kemi neve në Kur'an një sure me surën e burrave, Rijal. Kemi një sure me emrin suret Nisa, e grave. A i i cili ka krijuar, ju ka krijuar juve, të gjithë juve, prej një nefsit të vetëm, dhe prej këti nefsit, khalaka minha, prej saj, bashkëshortin e saj, kush është ajo, që prej saj, është krijuar bashkëshorti i saj. Pre nefsit, pra nefsi i parë që është krijuar, ka qenë femër. Femër. Dhe pre saj, është krijuar bashkëshorti i saj. Po them që Ademi është krijuar nga Havaja me argument nga Korani famë lartë. Do të thot, tani, që t'ju fus pak në tem, qëfar është nefsi? Sepse në i di shumë mirë, hava e shkryuar nga brinja, jo pa ademi, t'ju atë shpjegoj, rini pak të qetë, merë një frimë thellë, më dëgjoni me vëmendje. Ne kemi në përbërjen tonë tre gjëra, kemi trup, kjo gjëja që shikon ti, kemi nefs, kemi edhe shpirt. Nefsi është një krijes e cila është krijuar në botën e nefsit, ka disa bot. Ka një bot më vete, komplet me nefs. Edhe nefs nuk do thot ego. Nefs nuk është ego. Nefs është një krijes e cila në të ka të mirën, ka dhe të keqen. Nefsi është bashkuar me trupin, dhe ky që flet tani me ju është nefsi. Ai që mërzitet është nefsi. Ai që bën gjëra të këqija është nefsi. Ai që bën gjëra të mira është nefsi. Ai i cili çohet me rabdes falet është nefsi. Bashkë me trupin, patjetër, por se bashkimi të tyre këto dy elementëve ka bërë njeriu. Do të thotë që në botën e nefsit, nefsi i parë që është krijuar ka qenë Havaja. Ndërsa si trup, si kallëp, është krijuar i pari Ademi. Ishte Havaja në botën e nefsit, u krijua prej saj nefsi i Ademit, edhe u futë në trup, në materje. Ndërsa Havaja ishte akoma në botën e nefsit, akoma nuk ishte ardhur. Është krijuar e para si nefs, por se ka ardhur në materje, ka ardhur e dyta. Dhe kjo tregon, edhe neve na mëson Kurani famë lartë, që burri parsore ka materjen, diçka të prekshme, pastaj e ka gjendjen shpirtërore dhe emocionet edhe ndjenjat, ndërsa ne, kemi përparsore sepse jemi krijuar të parat si nefs. Kështu që neve prej kemi, lëndohemi, a?